Banorët e fshatit Gjinkar flen për ditë me frikën e shkëputjes së fragmenteve nga shkëmbi në maj të fshatit. Ky gur i madh në kulm të fshatit Gjinkar në bashkinë e Përmetit u rrim mbi kokë si kërcënim banorëve. Pak ditë më parë, fragmente të këtij shkëmbi janë rrokullisur duke përfunduar në një kasolle bagëtish. Për fat të mirë, dëmet ishin vetëm materiale, pasi kasollja shërbeu si barrier për të mos vijuar rrugtimin shfarosës në drejtim të banesave. Valdete Zylfo, nuse e fshatit Gjinkar, rrëfen momentin e rënjes së gurve. Po frikë madhe është boll. Në shpresat e Zotit do ashtu. Kemi bën ankesë tash e parë, po nuk e dim. Do shpresojmë shumë. Se unë këtë barë kam bler me lek, gjenasht. Unë e lastet me ata lo po jetojmë. 10 vjet amrena si jemi. Bashkia e Përmetit ka kërkuar ndihmën e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Disa xhenier, thon banorët, kanë ardhur në vend ngjarje të cilët kanë kryer matje, por nuk kanë dhënë informacion mbi ndërhyrjen e mundshme. Rrezikimi në radhë të parë të njerëzve të fëmijëve që kalojnë në rrugë. Mund të bjerë në çdo moment të ditës. Jemi ankuar, po që ka rënë vesh të shurdhër. Qeveria duhet të marrë masa sa më shpejt. Shumë probleme ka fshati ton, po hajde, kushti gjej. Se ka dhe familje poshtë, ja po mos kishte ngelur aty në kasove, do ishin vdekur familje. Kryeplaku i fshatit, Dhjomos Temproko, është treguar skeptik pasi dërim tani veç se kanë konstatuar pa ndërhyrë për shëmbjen e kontroluar të shkëmbit. Ja erdhën vjet par vjet aty në edha, bënja dy plasja aty dhe shkuan ikën. Ata që kem problem, as i trazuan fare. Fshati numëron rreth 30 shtëpi, ku numri madh i tyre ndodhet nën masivin shkëmbor.